Ilir Shaqiri tregon për relatat me ish-banorët, kemi grup në WhatsApp, ndërsa Donaldi, fituesi I edicionit të parë të Big Brother VIP Albania, Ilir Shaqiri ka patur disa dalje televizive dhe intervista, ku ka treguar prapas skena dhe të gjithë mendimet e përvojën e tij në formatin që zgjati plot 4 muaj. Së fundmi, balerini ka rëfyrar se si ka arritur të përballet me izolimi dhe këputje nga realiteti, duke thënë se fillimisht ka qenë shumë e vështirë, sidomos dy javët e para. Dy javët e para ka qenë shumë e vështirë sepse ambienti, diçka e vështirë aty brenda, sepse I kufizuar mënyra në lidhje me vetveten dhe botën. Por thash që nuk e kisha një problem të madh këtë gjë. Unë edhe gjuaj peshk jam peshkatar, kështu që kur shkoj merrem me peshkim. Kështu bëj, ka thënë ai. Sa I përket raporteve me ish-banorët, Iliri ka zbuluar se ka ruajtur kontaktet me një pjesë të madhe të grupit që shoqërohej gjatë garës, ndërkohë që tha se me Donaldin nuk ka patur asnjë kontakt. Me Donaldin nuk kam pasur asnjë kontakt, me një farë mënyra u vërtetua, ajo që unë thashë jashtë shtëpisë se nuk kemi atë që ai pretendonte miqësinë, sepse kur je aty brenda, atë lloj konteksti, harmonia nuk u krijua që mund të ishte edhe pas daljes nga Big Brother, kështu që unë dhe Donaldi nuk kemi patur më marrëdhënie që pas përfundimit të Big Brother VIP Albania.